Ligji I ri i sportit ka bërë që shumë shpejt dhe sport luvllaznia të kthehet në shoqat për këtë paraditën e kësaj të hënë në sallin e Krishtit Bashkëshkë Shkodër, organizuan një takim informues me shoqata sportive ku diskutuan fushat prioritare mbi bazën të cilave do të bëhet shpallja thirrjes publike për prekt propozimet. Ligji I sportit ka ndryshuar dhe ne kemi kohë deri në shtator të vitit 2021 të bëjmë ndryshimet e reja. Tashmë procesin e kemi filluar dhe kjo është dhe ky është momenti që gjithsecili prej jush ta dinë se në cilën pikë jena. Sport Club Vllaznia tashmë së shpejti nuk do të jetë më një institucion varësie I Bashkisë Shkodër, ashtu siç të gjithë institucionet e varësisë të tilla në qytetet e tjera, por duke reflektuar ligjin e ri të sportit, do të ketë një tjetër marrëdhënie dhe marrëdhënia mes Bashkisë Shkodër dhe ekipeve, disiplinave të cilat për momentin vazhdojnë të jenë në umbrellën e institucionit varësis Sport Club Vllaznia do të funksionojnë si shoqata. Nëse ju në të ardhmen do të jeni pjesë e aplikimeve, duhet keni parasysh që shoqata me cilën ju po aplikoni duhet jetë edhe shoqatë sportive. Ky buxhet do të jetë vazhdimsi, do të jetë I njëjti, pra buxheti me shifrat që tashmë është miratu, do të vazhdojnë të jetë mbështetje për shoqatat. Që do të thotë? Pavarësisht kalimit nga institucion varësie në vazhdimësi me shoqatat, buxheti do të jetë I njëjti. Që do të thotë, Bashkia Shkodër nuk prek buxhetin e asnjë discipline. Pra mbështetja do të vazhdojë të jetë në vazhdim dhe e pa ndryshueshme. Në institucionin Sportu Vllaznia mbështeten 350 sportistë.